Keni thonë se e urrejni Allahin, dhe me thonë e urrejni të njëjtin zat që tashmë ju i besoni. Pra si se dhe i krishterët besojnë në një zat. Jo, dhe gjo. Nuk kom thonë që e urrej Allahin. Ja, keni thonë. Po është intervista një sajder që ke thonë unë e urrej Allahin. Jo, gjoja ku dush, po unë kam folën për disa mjekrosha që më kanë dalen të gjaminja e vogën në Perizaj. A mu keni thonë një sajder, keni thonë që e urrejnë Allahin. E urrejnë kur aunë? Sa i deri edhe në delë, po jo që të fliku, shak më folë, këmë folë, si bi pishman ku. Je, ta man puna, në po... Edhe, kjo është aj Belisari, kona Allahit, kush është aj Allah? Unë si një Allah, unë një zëtë, unë kam zëtë, jam shqiptarë, nuk një Allah. Okej, po i njëti është Allah, është arabisht, po është i njëti zëtë. Nuk e urrej, po për mu, unë është zëtë, i thujmë zëtë i shpisë, nuk i thujmë Allah i shpisë. Po, a ja obi pak hapsirën e uqës? Po, po të thamë prufë, sonë të zbukëzëm me tonë huqë, po dhe huqë jo bu. Pak Baca Belisar, ose prufë a Belisar, më fillim pak në fyti, në ofendoj, thajtë poshtër, po nese. Larga sojës. Une nuk do të futëm në ato që e ka njësë Baca në fjallë, profesorin fjallë. Une ashtu si që kom ardhë, si njohë si trashkimisë kulturore, shqiptare, shpirtërore, religioze e tjera, do të flasë për i kondit asaj që ka neve në atakon me folë si shqiptarë. Sot nuk do të flasë me gjuhën e Islamit, sot do të flasë vetëm me gjuhën e shqiptarisë. Dhe në gjuhën e shqiptarisë, kur në zemrat e kërkuj, ama bashkë kërkuj hiq as nona tona, as lokët tona, as gjyshri tonë, as pleqë tonë, kur nuk në kanë mësue që me thonë për dikon të urej. Neve në kanë mësue si shqiptarë që neve me qenë të dashë ndaj të tjerve, me qenë të respektuar ndaj të tjerve, e veçanarisht kemi prit prej njerëzve të cilët kanë karakter dhe kanë mosh, me marë dije, me marë respekt të ndërsjell, edhe me qenë prej atyre të cilët neve do të krenomin të ardhën. Une do të flasë në popli jonë, në periudat të ndryshme, kretë dynjaja mu që nuk mundi me mohua, kemi pas religionet të ndryshme. A me ndëni, se për dishtë të ndërbej, a me ndëni që fija katolike është autoktone? Lutëm, lutëm. Vesh ta përbitisi. Në periudat të ndryshme, neve si popull, kemi pas religionet të ndryshme. Kemi pas paganizmin, që edhe ditë vetësot dhe Allah bartë në vete, dhe mon elementet e sajë. Për shumë, Allah ka të popullë jonë që mi u kru e dora, me ndonë se ka me marë diqka. Mi u kru faqëja të konë. Besnit një ndryshme. Me menu që ja pretë ma ca zesë, rrugën bëndë, kiameti për to. Të bonë, këto janë disa elemente që neve kemi bartë për gjatë periudave, qoftë kur jemi konë si të krishterë, qoftë që kemi kalua dhe një islam, Allah vazhdojnë me qenë. Me ardhjën e krishterizmi, sigurisht se ka depërtua krishterizmi edhe tek popullata jonë. Format, mënyrat, që shka depërtua, mandena jonë që është je kretë në vete. A është autokton krishterizmi? Autokton neve së mundi me thonë diçka religioze që është e jona. Se në momentin kër neve thonë Muhamedi, është prej Arabve, Jezu Krishti prej kujtë është. Të dy poplit, të dy edhe profeti Isa, edhe profeti Muhamed e kanë bazën të semitët. I takojnë që atit poplit. Shtetrimit e para, po. Andaj, ardhja tek ne është diçka që neve nuk i kemi thonë jo, as krishterizmit. Si popull jemi dallu kur e kemi marrë krishterizmin për shkak të paganizmit. Krishterizmi kur ka ardhur ka qenë një diçka jashtëzakonisht e mirë përballë paganizmit. Dhe populli jon ka ditë me dallua këto. E ka marrë krishterizmin. Dhe në momentin kur ka ardhur Islami, e ka pa që kjo është hala më mirë. Për shkak ka pas shumë arsye. Kisha krishterën të kaluamën edhe sot neve shojmë, mon ka dhe deklarata që Don Luis Gjergji ka thonë një vërtet shumë të madhe, që kisha krishtere, katolike, edhe krishta ortodokse, jonë si motra. Njëjtën liber e kanë. E marrin bindjet fetare tyre, i marrin prej Biblës, dhjatës vjetër, dhjatës re, i njofin gjithë profetët. Neve, kur t'jemi që përmende edhe emrin, dumi me pas një gjonë qartë, trashëgimi, kur t'lasim për trashëgimi, kemi e trashëgimi edhe emrat. Nuk mundim neve mi thonë vetit, une i takoj poplit shqiptar, edhe Islami nuk e ka ndalu me marë emra shqiptarë. Mirë po, kur të flasim, unë e kom emrin Adam. Oshtë emër biblik, oshtë edhe emër në Kuran. E kom emrin Noha, oshtë Nuhi a.s. Oshtë emër kështu, oshtë emër, dhe më thonë, që ka të bëj me emra biblik ose emra të Kuranit, ne vemi dakord, s'ka të keqë, jonë emra religios. Kur të flasim për emra shqiptarë, mëndena ka dalim.